Cu... Da, doi mea, vă rog. Medita să te vede? Medita. Medita să te vede? Medita. Mirë më nxesë të fidajmë? Qa mirë më nxesi? Êshtë bërë gjysë ma ditës, mirë më nxesë. Se bre zë të fidajmë gjysë ma ditës, po në vetëm 15 minuta o vënuva. Po e din qka të të thonjë 15 minuta në përëndim, hm? A tjetë flakin nga puna me një herë. Në Japoni, drejtori i Hekurula dhe ka bërë vetë vrasje. Sepse treni është vënuar vetëm 1 minutë. Po bre zë të fidajmë, na nuk jem as një Japoni, as në përëndim. Po, po, për këtu një kam përfunduar 15 lanë dhe resa ti ishe duke bredhur atje, rrugve. Mirë dhe mirë, aji... Edhe ki kujdej si silësh me mua se t'lagin nga puna si fyshek. Më falë, fidajmë, më falë. Edhe kësaj radhe për ta fali, herën tjetër flasim ndryshene. Faleminderit. Nuk mund dhe mund t'u gjithmon t'i kry pun t'uja. Faleminderit, fidajmë, faleminderit. Qyre njerë. Thank you.
Pa, ora pes. Ka ditën e mirë, jo. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Dhe pa fije kulturë dhe. Edhe mos më vëna nesër se kuku për ty a morë vesh. Duam Evropë, duam Evropë. Evropë. As dhe inklinë, së të në mërimë. A ka mirë dita, jo. A nuk thasha? Duke tash kom fillu edhe më shurdo, s'dihet. Ta unë kam harua se sot jenë bo nervoz shumë me zyra fetin. Me zyra fetin? Po i gruce vënohet 15 minuta në shekullin 21. Në dhe i thash kështu asa s'den kli nuk mund mërim. Në shta po bërtas pak se jam nervoz shumë po. Se nuk lash pa i thonë, për thonë desh e myta. Hajt një dit, për dit, bre, për dit. Nuk është në regull. Po them, nuk e di për pak me u korit. Me rrëva hashtu. Ti ja? Po dhe pëse po kesh? Hani buk. Pëse po kesh? Unë edhe njëherë më kontë përpoj qështu. Të ullon në tokë. Kata. Tjetër, qka bëne tjetër sot? Tjetër asë gjë. Si zakonisht. Si zakonisht? Shumë qutim. Si zakonisht, prapaj mërzitshme nuk i kuptoj të njerës. Nuk e di si këta dojnë që unë të thryje ligjit. Unë jam njeri i ligjit. Nuk e di se si dojmë ta në këtë kultur punës të arinë në Evropë. Dojnë Evropë plus, dojnë Evropë. Ma qëfar Evropë, as dhe inklinë nuk mund shkojnë me këtë kultur punës. Sa? Dhe ashtu 100 herë për reprizojnë, të e këqyrë njësër, amas njësër, herë të nga duhet më që herët. Që duhet? Pa, si me pi kafën në njësë. Sot i kështë qitë pak ma shumë shëqerë. Po, a? Shku t'u ka i në ashtu. Ajde, ba mire në herë. Hajde, pre se për një, fuck, këqyrë, pres. E, është të tyre dhe një mitë dhe... Thank you.
Ka gjithë ty ka qëherët? Ti da imu nuk vonohëm edhe atë shumë sa po thoni jo vetëm. Pa ku ta shune, unë edhe rëndësan, apo jo? Jo, zoti Fidajm, ju nuk jeni rëndësan. Mirë po, më falë zoti Fidajm, por... Jo jeni disi një njëri që i shihni punët me milimetra. Qa me ndonë ti, pse Zvicranët kanë arritur ka shumë, eh? O, sepse janë të sakt, pra! Ta vinë gjithë mund me ku. Zoti Fidajm, A kësha mundur sot të shkoj pak më herë, sepse kam një punë shumë e rëndësi. Qfarë punë më e rëndësi se kjo këtu që ke tjetër të bësh? E ti bre, zoti Fidajm, që nuk ka punë tjetër më e rëndësi, por ashtu bre, zoti Fidajm, e kam punën të lutën, vetëm sot. Nuk bën zero vetë. Vetëm sot, zoti Fidajm. Vetëm sot. Vetëm sot. Zyra fetë vetëm sot. Faleminderit shumë, Fidajm. Hej, zyra fet, ti më tha pak ma herët! Ti bëj që farë më njësë. Që farë njësë. Kështu as dhe në klinë nuk mund të më rrimë. Në klinë, që farë klinë? Kështu nuk kështë komoranit ka më në këtu gjithë. Ne duam Evropë.
Zdita. Të zhejmë pësi, e? A e mirë? Mirë, për ndi. A këllodhës? Jo. Më falë. Janë regullë, është s'ka lidhë, hajtë më së mërzit. Më falë që këshefë në këtë pahiri nuk merdhë. Jo, për më dajë më së mërzit, se s'ka lidhë, hajtë. Po jo, më për njëna keqë nuk... S'ka nevoj, s'ka nevoj, mirë. Të shë këshefë në... Kallove sot? Sot? Po, fidejmë sot, se përdijem këtë regu. Katastrofë. Veç më së më thuj që prap je nervozu me zyra fetin, aman. Jo, më së më thuj se. Jo, bre, jo, bre, që farë po. Po folte mu? Sot? Hmm? Parës, kur dola pe zyrës e takova shefin koridor. Shefin? Ani, a e the për postin e ri. Fidajem falë. Falë dhe mosën plase! Ko, më thëmë suj që t'ka refusu. Ja ka dhëmë postin diku tjetër. Jo, jo, dhe ma zi. Qka ma zi? Thëmë sot, kur doja pe zyrës, e pashë në koridorën përshëndeti me ngrotësi, edhe unë e përshëndeta mirë, është të bukë në ngrotësi, edhe më kapi një teshtim. Edhe? Edhe të stërpika të ranë në cetër të shefit. Dhe gjithësisht qyri. Cetëra? Ku fedajm qyre që paske po? Ku që na paske po të neve? Unë pahiri? Ku? Unë shumë pahiri. Qysh mëre pahiri? Qysh pahiri? Mëre qyri, kjeq mëre. Ani, a i kërkove falje, bile? Shumë. Ani, që këta? Më tha skagje. Po, va, skagje. Po, dhe në fund më tha skagje! Qysh, bërtit ja? Në fund. Mare qyri kjeq bre. Kuku bre që ka ljupti, kuku bre. Kuku bre, o ta hong dreqi atë qyr që i ki që aty mbark. Pahiri. Mare po dojshem e nalion pa buk mare. Kuku bre. Pahiri. Më së më thuj mu shko thuj shefet. Goj thashe dhe ati. Mare ku me di që shi kje thonë të atina. Qyre, nesër, më në gjas herët. Shkon drejt e në zyrën e ti. Edhe i kërkon falje si njeri. Am kuptove? Am kuptove, fida e më! Thank you.
A mundem? Po po, hajde, hajde, hajde. Unë erdha të kërkoj falje për dje. Për dje? Pse, çka ka ndodhur dje? Dje, kur u takuam koridorun të shtiva edhe... A, po, Vilem, thash edhe dje nuk e nevoj të kërkosh falje. Jo, unë pa dashje, pa hirje, vërtet mua, veç merdha, shtu edhe. Vilem, thash edhe dje që nuk prish punë, regullë, s'ke nevoj të kërkosh falje 100 herë. Unë, vetë vërtet pa dashje, nuk i di si ashtu... Fidelim, që se ke arë talësh me mu, unë po punoj. A jo, unë kam arë të kërkoj falje për dje që më ndodhi... Fidelim, hajtë dili ashtësh. Unë pa hiri. Fidelim, të thash dili ashtë. Shukë shep, unë me të vërtet pa hiri. Libre jashtë! Unë falë. Alion pa bukë mare. Pa hili. Del jasht, del jasht, del jasht. Mirë më nxes, zoti Fidaj. Sot je i lirë. Pse mëre qabona, në tash qabona? Asgjë, asgjë, asgjë. Mere pushjeno, shtu dhe tash nuk e punuar shumë. Prima? Po. Faleminderit. Faleminderit.